Pjesa 11. Të gjendet ordinata e pikës C me hapshis x të barabart me 5, që ndodhet në drejtësin që kalon nga pikat A me koordinata minus 4, minus 6 dhe B me koordinata 3 dhe 2. Në një sistem koordinativ, përcaktojmë pikat A dhe B, duke patur parasysh koordinatat e dhëna në ushtrim, gjithashtu ndërtojmë dhe drejtësin që kalon në për këto dy pika. Është e qartë që pika C do të jetë një prej pikave të kësaj drejtëse. Në pikën x të barabart me 5, ndërtojmë një drejtës e cila është pingule me boshin e x-eve. Të gjitha pikat e kësaj drejtëse do ta kenë në hapshisën x të barabart me 5. Pra, një pikë C e gjendur në këtë pozicion plotëson dy kushte. Edhe kushtin e parë që ndodhet në drejtësin që kalon nga pikat A dhe B, dhe kushtin e dytë që hapshisën e ka të barabart me 5. Pra, kërkesa e ushtrimit ton lidhet me përcaktimin e ordinatës së pikës C, pra vlerën që ka koordinata e pikës C në boshin e ypsilonave. Me kushtet e dhëna në ushtrimin ton është plotësisht e mundshme gjetja e ekuacionit të ABS. Pra, duke shfrytëzuar koordinatat e pikave A dhe B, ne mund të shkruajmë fillimisht në formë të përgjithshme barazimin x minus x i as përmbi x në bes minus x në as baraz me y minus y në as përmbi y në bes minus y në as. Më tej kryejmë zvendësimet dhe vazhdojmë duke kryer veprimet për të përcaktuar ekuacionin ABS, që është 8x minus 7y minus 10 baraz me 0. Kemi sqaruar që ekuacionin një drejtëse në përgjithsi përcakton ligjin në përmjet të cilit për çdo pikë të drejtës kombinohet x-i me y-nin. Në veçanti, ky ekuacion do të tregoj mënyrën se si kombinohet x-i i pikës C me y-nin e pikës C. Pra, për x të barabart me 5, është pikërisht x-i që i takon pikës C, do të kemi 8 shumëzim 5 minus 7y minus 10 baraz me 0. Pra kemi zvendësuar vlerën 5 të x-it tek x-i i ekuacionit të drejtës që kalon në përpikat A dhe B. Më tej kryejmë veprimet dhe përcaktojmë y-nin të barabart afërsisht me 4 presje 3. Pra është pikërisht kjo vlerë e y-nit që përcakton ordinatën e pikës C, pra jep zgjidhje kërkesës së ushtrimit tonë.